i hapi dërën Rusis në Balkanin Perëndimor, presidenti AKE-s Ulmon Macron. Maqedonia e Shqipëria i kanë përmbushur kushtet. Emmanuel Macron i ka hapur dërën Rusis dhe Kinës në Balkanin Perëndimor. Paralajmërimi ka ardhur nga presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, duke folur në 30 vjetorin e rënjes së murit të Berlinit, teksa i është referuar vendimit për moshapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. BE kishte kërkuar shumë nga Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, dhe ata i kanë përmbushur të gjitha, ka thënë ajo. Ursula u kërkoi liderëve të Unionit që të fillojnë me njëherë bisedimet e pranimit. Tani ne duhet të jemi të vërtetë me fjalën tonë dhe të fillojmë bisedimet e pranimit. Ajo tha se liderët e BE-s kanë vonuar mundësinë e antarësimit për vendet e Ballkanit Perëndimor që prej 2003-shit. Ajo pretendoi se Rusia dhe Kina mund të plotësojnë boshllëku nëse BE nuk është e pranishme në këtë rajon. Nëse Brukseli nuk ofron një perspektivë europiane për shtetet e Ballkanit Perëndimor, të tjerë do të mbushin boshllëkun: Kina, Turqia, Rusia dhe Arabia Saudite, ka thënë ajo. Macron ishte i vetmi udhëheqës i BE-s që bllokoi bisedimet si për Maqedoninë e Veriut, ashtu edhe për Shqipërinë në mbledhjen e fundit të Këshillit Evropian. Ai gjithashtu arriti të bindë Hollandën dhe Danimarkën të kundërshtojë bisedimet e pranimit për Shqipërinë. Në një intervistë dhënë së fundi, presidenti francez tha se Brukseli duhet të reformojë procedurat e antarësimit të tij. Në shenjë të tensionit në rritje midis Parisit dhe Berlinit, Angela Merkel kritikoi gjithashtu qëndrimin e Macron për zgjerimin e BE-s në Ballkanin Perëndimor. Kancelaria gjermane tha se është jashtëzakonisht e rëndësishme për interesat strategjik evropian, që këto vende nuk e humbasin shpresën që një ditë të jenë në gjendje të antarësohen në BE.